Shumë shpet, dhe ta kuptoni që keni bërë zgjedhjen e duhur. Unë ju siguroj se do të keni vëmendjen dhe kujdesin tim të vazhdueshëm si Ministri i Mbrojtjes, por padyshim edhe të gjithë komandantëve dhe drejtuesve tuaj ushtarak. Ju do të jeni ata që do të shërbeni dhe nderoni Shqipërinë në misionet aktuale, por dhe ato të ardhmes. Kjo do të thotë që ju nuk do të jeni vetëm ushtar të forcave të armatosura shqiptare, por dhe ushtar të Aleancës. Ju do të jeni ushtar të NATO-s. Jemi shumë pranë finalizimit për të hapur degën e teknologjive të informacionit në fushën e mbrojtjes, që do të thotë kush mbaron këtë bachelor, shtuar dhe masteran më vonë, mund të punoj në fushën e mbrojtjes në specialitetin e teknologjive të informacionit që është i pafund. Duam të hapim edhe një master të sigurisë kibernetike. Dikush prej jush, apo kush do tjetër, mund të ndjek këtë master dhe të specializohet në një fushë për të cilën jo Shqipëria, por bota ka më shumë kërkesë se sa ofertë.